Mirëmëngjesi pasagjer, ju flet kapiteni. Ju uroj mirëseardhje në Boeing 104.6. Mos harroni, ju jeni pasagjerët normal në një bord anormal. Rregullat, nuk lejohet asgjë përveç se këpucët hiqini me radhë. Gërhitjet të jenë në harmoni. Shkëmbeni të gjithë ushqimet që keni me vete si byrek, gjallë me fras, djath me erë, Nescafe, vaj plazhi, letra bi gjofi kemi këtu. Udhëtim të mbar. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kështu është kur munduash të impostosh zërin në nivele që s'janë të tua, vlla. Po pikërisht pra çdo në kokë. Fol me zërin tënd. Po pikërisht pra more. Ma buongiorno, Ermela. Buenos días. Buenos días, mi amor. Hola, po tu si ta themi? Sadam Alkari. Kjo është gjë tjetër fare. Kjo është mirë fare. Nuk jam në Terzi, fare. Kështu flisni ju nga Shkodra, kështu përshëndesni. Jo, ne në Shkodër Si ishte një ajo? Ajo ishte në Egjiptiançe. Sadam Al-Kairi. Po këtë Sadamin pse e fut brenda burit tash. Të lutem. Duhet të them që këtë ma tha Google-i. Nuk e di sa saktë është. Po do e shohim atë punë. Këtu është problemi. Duhet të shkarkosh ato aplikacionet që mësohen që është me vokal. Si i thoni unë Shkodër? Nadia Mirë. Nadia Mirë të tanëve, njerëz të dashur pasagjerëve të Radio Travel, të aeroportit të Radio Travel, ju flet kapiteni i Boeing 104.6. Kemi ndaluar, jemi stacionuar aty ku zanafilla e historisë së civilizimit ka filluar. Ne u flasim pikërisht për Kairon e bukur të Egjiptit, të cilin sigurisht që e prekëm pak fare. Dje e stërkalëm pak, Wow, përdorë si fjalë stërkalëm, po. E spërkatëm pak. Pa pesticide, por që kësaj herë do të fokusohemi më shumë sa i përket të gjitha lokacioneve kryesore se çfarë njeriu mund të bëj në Kairo. Dhe jo vetëm. Sigurisht gjëra të tjera, pastaj jo showbiz, ajo po Luana Vjollca, ajo po Champions League, ajo po. Jo më the të thash. Golden Globe-rat e jo të gjitha ato gjëra të tjera. Vajza, si jeni? Mirë jeni kështu me gjumën? Mirë fare. Me gjumin asnjëherë, po mirë. Se asnjëherë? A je ngop as je ngop? Fare. Po pse? Fare. Çfarë ti? Po pse rritër natën duke parë seriale, ç'a hallesh ke? Pse? Po duke parë seriale, dal në xhiro, shoh. Kur ishim në Kairo dje? Ashtu? Dola on. Atë ke. Dola. Dile e çekon se. Dhe me kjo e muzeve. Dhe natën bën namin. Ermel ti po s'ke fjet goxha mirë. Shikon si temi syçka, këto dy syçka. Si do të duat. Ermela la legët të gjitha në pazar, ku do dilte ndarke? Pazar okay. Zuri gjumi top se isha qetësi. Thash se i lëmë ndonjë kazino. No. Se pas ka goxha dhe këtej. Mirëmëngjes të gjithëve, mirëmëngjes edhe kullës tonë të dashur e cila vazhdon si gjithmonë që të na shoqërojë përgjatë gjithë udhëtimeve tona, duke na bërë suport moral mbi të gjitha dhe suport teknik pastaj dhe sigurisht suport artistik. Po fizik që na bën ca ushtrime apo ushtrime para se të hyjmë në avion. Kush ka ne këtu bën ushtrime me qafsh. Duket 5 kilometra larg. Përveç te Ermel e tjerët jemi ku thret çemi. Jo, Ermela kapiten ka filluar nuk shkon më në palestër. Në palestrën? Po. Është zonë keq fare aty. Se çi ka ndodhur. Bëj një porosi në Amazon, të kemi ca pajisje tu në avion që të kemi këtë vajzën tu që të ushtrohet se gjynaku do na vë. Back in Boeing. E nisim ditën me italian. Back in Boeing. E nisim ditën me italianët, duke qenë se italianët. Back in Boeing. Duke qenë se italianët kanë pasur goxha ndikim, më duk mua apo sigurisht më 3 herë më duket. E pra. Më bën syt. Italianët kanë pasur goxha influencë në fakt edhe në Egjipt, duke qenë se kanë qenë ndërtues të disa ndërmarrjeve arkitekturore. Le të quajmë në qytetin e Kairos. Kryesisht. Tani, ecim para. Shkojmë tek lancimi i temës del giorno. Si ka mundsi këta italianët gjenden kudo? Po tash, më fal, romakët. Shkoni çik. Sa shumë pas kanë qenë more. Po jo, shkoni çik gjithanë në përbot. Plus pasaj Scorsese viti 2020 dhe vazhdon akoma të bëj filma për italianë tash. Akoma në mafje. Si mos të.
Italiani. Bukur, tash do deklaroj në njëra nga ju, do deklaroj temën. Shpallë. Sot do flasim për sa gjatë do doje të jetoje. Dëgjoj sa është pyetja me spec, ha? Pse me spec? Është çik. Është një sekond. Është Diegës speci apo është me gjiz? Ta morim vesh tash. Jo, është Diegës. Apo është i mushëm fare, nga i kuqi fare. Apo është i mushëm me kështu me oriz? Jo? Varet, si e ke qefti? Ja prak. Lër. Iku ja praku me turqin. Tema ku ishim? Sa gjatë do doje të jetoje, kapiteni dashur? Po pse që ka me spec është pyetja ku? Mu përgjigj se ta them më pse është me spec. Po për shembull, unë do. Se po të thuash pak, nuk e thua dot. Po të thuash shumë, prap nuk e thua dot. Se mendon veten, domethënë si do isha unë kaq vjeç. Po se di, ndoshta ke të 40 do isha mjaft. Ua të mersh. Shumë pak. Gjithmonë kështu themi kur jemi të vegjël. Po pra se pastaj. Pastaj kur rritemi themi. Po ja dhe një vit, ja dhe një vit. Ti Ermel sa do doje të jetoje? Sa gjatë do doje të jetoje? Aty te 75-80. Jo, se deri në 85 është. Sa më? 85 është. Më bë adoleshent dhe i herë thuti, domethënë më arrit prapë adoleshencën. Po jo se kalon 3 cikle adoleshence. Ashtu ë. Të parin në pubertet, të dytin menopauza, andropauza. Okej. Menoandro. Dhe të tretin në pleqëri, si zotëri. Pse atëherë në moshën në atë moshë fillojnë të dalin qimet, fillon ke kështu ngacmime hormonale, aty te azili me ato zonjushat e tjera, se do janë zonjusha në atë moment ato do janë zonjusha, kupton apo? Sigurisht. Po për shembull imagjino sa bukur do ishte kur je 85 vjeç. Aha. Ti praktikisht ke bler një leje për të bërë çfarë të duash. Dhe askush nuk të thotë dëgjë, askush nuk të thotë dëgjë se do thonë të tjerë karrija të shkreti ose shkreta. Thua çfarë të duash, bën çfarë të duash dhe askush nuk të gjykon. Dëgjoj. Ç'fantastike. Ti të më bësh edhe avokate. Po kështu si jo tëmë? Jo. Sa vjet do dohet jetoje është tema e ditës së sotme. Numri i telefonit vazhdon të jetë 069 4103. Ju do të dërgoni këtu mesazhet tuaja, SMS tuaja, tekstet tuaja. Dhe mesazhet sigurisht do t'i lexojmë në një moment të mëvonshëm. Ndërkohë për momentin ecim përpara të na vër kulla një këngë, ndërkohë që merremi vesh me kullën se sa gjatë do të thonë. Backing boy. Suflaqe që. Këtë cover në kësaj kishte bër Aleksi, ka përshtypjen. Po Aleksi Idej, që është një personazh shqiptar shumë i famshëm në fakt në YouTube për momentin dhe ka bërë një kështu. E ke dëgjuar? Jo. Nuk e ke dëgjuar? E kam dëgjuar. Suflaqe që. Si është kjo? Havana na. Është suflaqe që. Ua, sa ka bërë një këngë kështu. Sa artist këtu. Çe ka shkuar mendja. Është ushqimi që ne e përdorim gjithmonë kur s'kemi gatuar gjë. Dëgjoj tu, suflaqe. Me që jemi në Kairo dhe po flasim për suflaqe. Bravo. Tani jemi në qytetin e bukur dhe të rëndësishëm të Kairos, i cili ka ekzistuar që në krye të herës, sepse sigurisht ka qenë shumë afër nekropolisit të. Në krye të cilës herë? Që në krye të herës, shumë domethënë. Dhe është në fakt në botën, domethënë, është ka një popullat prej diku tek 20 milionësh, është më i madhi në Afrikë dhe në botën arabe dhe pastaj është i 14-i. Për nga madhësia, po flasim në të gjithë botën. Pra flasim për një qytet goxha të madh, le të themi, për të mos thënë gjigant. Në fakt në momentin që po flasim, ai ka një ekonomi e cila është e bazuar pjesën më të madhe të saj në turizëm. Ndërkohë që industria e dytë pasaj është import-eksport, sepse kur e mendon sigurisht dhe pozicioni gjeografik ka të bëjë goxha. E pam te pazari. Dhe është në fakt një vend i cili një kryeqendër ose një nga mënyrat më të mira ku ai prodhon lekun, ku e merr lekun, është pikërisht Nili, sepse duke qenë se kalon ky lum përmes qytetit, e lidh atë me një pjesë të madhe të kontinentit ku ai ndodhet pikërisht në kontinentin e Afrikës. Dhe ka në fakt një sër vendesh të hotspot, vende të nxehta, vende nxehta që mund të vizitosh. Nga këto, ajo më nxehta vazhdon të ngelet pikërisht piramidat, se deshtash varrezat, po varrezën ato në fundit. Po ne njohim si piramidat në një formë ndryshe. Absolutisht. Në fakt janë diku tek 100 e disa, 120 ose më shumë piramida në të gjithë Egjiptin. Ua, kapiteni, di çfarë po mendoja tani? Çfarë?
për piramidën që kemi ne këtu në qendër të qytetit të Tiranës. Ha, cili sklevra kanë bërë? E di çfarë është diferenca? E di çfarë është diferenca? Diferenca është që piramidat e Egjiptit askush akoma nuk e di se si janë ndërtuar. Po. Ndërsa për këtë tonë, ta thot Lali. Jo, dhe sa për këtë tonë din shumë mirë si do prishet. Dim shumë mirë se si mund ta Po prishet prishim. akoma. Kjo është shumë e rëndësishme. A do bëjmë një investigim për këtë gjë? Kur e mendon, në fakt edhe piramida jon në nder të një faraoni u bë. Në nder të faraonit që na qeverisi me një dorë të hekurt. Që na ka nderuar dhe respektuar. Dhe ka lënë pas gjithë ikonografinë e tij, vepra dhe jeta e shokut Tarrasi. Në fakt, në Kairo do të jemi sot njerëz të dashur, do të flasim për të gjithë gjërat e bukura të Kairos. Çfarë do të shoh njeriu në rast se një ditë të bukur zgjohet dhe thot dua të shkoj në Kairo. Do të kemi boll informacione interesante, tash sa interesante janë, gjykojeni vetë. Kështu që të kalojmë tek ajo pjesë për cilën jemi të sigurt në emisionin tonë, që është muzika. Që është interesante. Që është interesante. Që është pikërisht muzika dhe pastaj rikthehemi pas pak përsëri këtu. Back in Boeing. E keni vënë re që ne për shembull mund të bëjmë na fal. Po pra. Mund të përdorësh edhe fjalën me leje. Me leje ju lutem, mësuese. Mësuese më dëgjoj pak të lutem. Më fal. Po, Ndërhyrje shumë e shkurtër. Kur keni pas kërkuar lejen në shkollë, e keni pas me gisht apo me dorë? Me gjithë dorën. Me gjithë dorën. Po me këmbun, Nuk e Po nuk e vija në dyshimër ne, nuk e vija në dyshim. Po prandaj është ashtu ajo. Po ka shumë njerëz të çuditshëm, më shumë çuditshëm. Këta që ngrenë gishtin. Ore ti kam parë me dy gishta? Me dy kështu. Me dy gishta? Me dy gishta si pisa. Këta janë të PD-s, kështu që lëre, nuk s'ma bë tjetër. Ka lidhje me faktin e paqes mendoj. Ashtu thua? Sala ka qenë vizionar që atëherë. Eci përpara. Dëgjoj. Urdhë. Ishte Elodie Marrakesh me Margarita. Dhe ajo çfarë më bën përshtypje mua është që ne i këndojmë sufllaqes, bota i këndon alkoolit. Se ku ti këndon? Po për shkak kjo me Margarita, ke ca këngë me tequila. Ke ca këngë me wine. Dalemi një sekondë tash, se këtu ofendohem se marr shumë personale madje. Jo, mos e merr personale fare, se ne kemi këngë rakie, po vetëm kaq. Lëre më rakin. Kemi dhe ne këngë për alkoolin. Tequila pi, s'dua t'ja di çfarë thua ti. Vazhdoj. Ha. Moraki. Mamën që ka pas atë çilieta që e luajte kështu këtë pjesën me limon dhe. Ej. Ban. Jo, e forta ishte. Qen kryevepër. E forta e di çfarë ishte. Ja urdhëro. Tequila. E di çfarë ishte më e forta me këtë tequila në asaj. Që pas kësaj këngës me tequila doli dhe thon besoj në Allah. Nejse. Dëgjoj tani. Që themi çik për kohën se ka njerëz në Tiranë dhe duan ta dinë, domethënë se po merremi me shumë llafe merremi. Ta mbledhin se po ndjej frymën e shefit këtu në qafë që po merr frym këtu dhe po thot dil të gjëja serioze. Mbledh veten. Tani të dalim te gjëja serioze. Dhe gjëja serioze është të dashur pasagerë që sot temperaturat maksimale i kemi 15 gradë. Një lajm i mirë, kapitan. Dhe ato minimale i kemi 9 gradë. Që do të thot, jemi mirë. Jemi 2 gradë më sipër. Po jo, jemi 2 gradë më lartë se dje. Çfarë po thua? Dje ishte grada. 7. 7 ishte minimalja. Okej. Ishte si ajo e frigoriferi. Pretendohet që do ketë diell me re gjatë pothuajse gjatë gjithë ditës. Deri diell me re? Diell me re, që do të thotë, është vrentur, ose nuk është vrentur. Me sa lugre do jetë. Ato i ke një 2-3 lugre. Okej. Jo, kula. Piskak, ikëndë. Mos na afro këtë. Mos na ndil tërsa. Por nga darka do filloj Ja, urdhë, e ndodhi kulla e tha kjo. Jo, po do filloj. Se i pash përqindjet dhe ishin 82. Sa? 82, që do të thotë janë goxha. Musha marrë me vete, dhe më sa më keni mësuar ju të dy, domethënë? Ose mos lini darkë nga shtëpia fare, se ndarkë do filloj. Nuk është të dalim shumë. Jo njerëzit e tjerë që dalin. Ato se vetëm ata dalin, ne mos dalim. Ja nuk ishte mundoja vetëm për veten. Bukur, ecim, shkojmë te kënga radhës dhe do të rikthehemi përsëri pas pak. Çfarë kishim pas pak që ta marrin vesh të njerëzit që të jenë kështu të intreguar, më kupton apo jo? Si fillim do të ndjekin një herë LP Lost on You. Ashtu? Yes. Dhe pastaj, mos sa bukur. Dhe pasandaja pasandaja do të flasim për Golden Globes. Hell yeah. Back in Boeing. Nuk e
e kuptoj fare, domethënë, Ç'as fare kupton? nuk e kuptoj dhe nuk dua që ta kuptoj. Qetëso me motër. Nuk ka pikë shansi. Hajde më vetë ç'ke. Jo, po si ka mundësi? Çfarë mund kanë hedh shumë kilowatt në faturën e dritave? Ç'a halli ke? Përveç asaj që dhe fatura e kjo- ujit. Po përveç kjo është më rëndësishmja. Kjo është më skandalozja këtë vend. Jo, e di çfarë kam dalluar një fenomen të çuditshëm te shtëpia ime, po paguaj më shumë ujë se sa drita. Dhe e forta që kemi ujë. Po sikur të harroni ujin kur dilni ashtu hapur? Kontrollo macen. Ajo pa le ç'bën natën. Pa le ç'bën natën. Se ç'bën natën kur jam unë në gjumë thua ti. Me shumë mundësi, me shumë Bën një mundësi. vask aty edhe Sepse neve si popull mbahemi që nuk ja fusim njëri Jo, tjetrit. fare, jemi shumë të mirë. Dëgjoj tani, jam shumë e Kur do revoltuar dashur? për këtë Golden Globes. Pse? Keq fare Golden Globes revoltuar. Dhe kishte shumë të drejtë ajo Natalie Portman, që tha ja ku vinë edhe gjithë nominimet e meshkujve. Pse ka vetëm meshkuj këtë vit? Ka vetëm meshkuj, nuk ka asnjë regjizore femër që është e nominuar po për si filmin vjen më të mirë dhe kjo është fatale, është skandaloze domethënë. Si vjen zor një herë. Ç'a bëj se jo, e di pse, sepse dhe ne më vonë do t'i kopjojmë. Dhe imagjino pak këto kompeticione që kemi në kështu lart e poshtë. Mos kemi Shumë asnjë femër. modeste. Nuk ka për të pas femra, me vdesim ti kopjojmë çik të huaj. Një sekond, ma shpjegoj pak këtë gjë. Nuk ka fare në të gjithë kompeticionin e Golden Globesit femra apo e ke Jo. fjalën konkretisht për Ja, regjizurën? Aty ku i dhëm binës. U dhe dhëmbi vetë gjuha e para. Bukur. E dyta, janë sigurisht kategoria aktoria më e mirë, Po. aktori më i mirë, Drejtor Po. aktorët. ku janë femrat dhe meshkujt, Sigurisht. të ndarë në Po. këtë rast, dhe Po. pastaj vim tek Regjia kategoria e vitit. regjia e vitit, ku Bukur. ka vetëm meshkuj. Ti Po mund të mbase thuash kanë bërë vetëm meshkuj. Jo, kjo është e keqja. Kjo nuk është vërtet, Ishte ja. prononcuar Kjo nuk është edhe Saoirse Ronan. Saoirse Ronan. Saoirse S'ka Ronan. emër ju prindet e Saoirse. Saoirse. Parat E pra, e kanë vënë kështu për fjalë Maria, shpejt. në Lucia, në Zenepe, po ç'është E kanë vënë për fjalë shpejt në mëngjes. Shërshe, good morning, shërshe. Janë shumë mirë kur Edhe dalin. Saoirse kishte thënë që si mundet që pas Lady Bird, Gerta ka reaguar bashkë me Greta Gerwig, po? absolutisht dhe ka thënë për Gertën që duhet ishte patjetër e nominuar, sepse ka bërë përshtatjen e Little Woman. Okej. Vajzat vogla, femrat si bie, gratë Po, vogla. është një vepër goxha e famshme në fakt në literaturën Super e anglosaksone. famshme, e bërë film disa herë, është risjell me një cast të mrekullueshëm si Emma Watson, Saoirse Ronan, Timothy Chalamet. Dhe gjithë ata Shumë emra brezi të e tyre tjerë në fakt, po. dhe nuk ka asnjë nominim të regjisë për Gertën që ka bërë gjithë këtë. As Sofia punë. Coppola, as Sofia, njëri tjetër. As edhe një nga femrat e Hollywoodit nuk ishte nominuar për regjinë më të mirë, që Unë do të mendoj thotë. goxha e nxehtë, që urdhëret do ashtu. plasin protestat e grave. Jo, do të Do i thotë fusin një hashtag Duket, edhe, do duket. i E di fusin një e di çfarë hashtag. më vjen keq mua. Për Kjo çfarë do vjen të keq? thotë që femrat po përpiqen të futen në kinematografi dhe të bëjnë një lloj me meshkujt, Po. sepse meshkujt vetë kanë thënë që provojeni dhe bëjeni nëse jeni të zonjat. Dhe kur femrat po e bëjnë, prap janë meshkujt ata që kryesojnë dhe janë në listën e të gjitha nominimeve të mundshme. Unë Varet jam kush është në juri. Unë personalisht jam shumë pro. Fakti që duhet të jenë gjërat sa më të barabarta, ndoshta nuk është aq e rregullt kur e mendon tani në koncept, po ndoshta duhet kishte nevojë për një stimulim të tipit. Bëjmë një kategori për meshkujt, për regjin, Regji. bëjmë një kategori për femrat për regjim, se jo. Jo fare. Po ai kemi me aktorja. Çfarë diferencë ka Se jo një regjizor- regjizore femër me një regjizor mashkull që të kenë dy kategori? Ta them unë çfarë kanë. Kaq vite diskriminim. Kjo është diferenca. Pikërisht pra futi gjitha femra aty. Po, pra, dashur. Dhe s'ka nevojë për asnjë mashkull, se e kemi marrë vesh që të gjithë dinë me bë dhe të gjithë kanë marrë çmime. Të lutem. Tani, Ina, shpejt që ti ta dish dhe se kush është nominuar. Filmi 1917 quhet dhe është nga Sam Mendes, The Irishman që e pam dhe bashk, për regji të Martin Scorsese dhe luajnë të gjithë barku i shërmërisë, që është nga De Niro, Joe Pesci, Al Pacino dhe shumë të tjerë, Ray Romano, The Joker që bëri absolutisht nami në gjithë ndjen në botë, sigurisht edhe këtu tek ne. Shiti bileta pa fund. Joaquin Phoenix në bashkëpunim me Todd Phillips, Marriage Story nga Noah Baumbach dhe është dyshja miku e emri i vajzës. E kam për Adam Driver dhe për Scarlett Johansson. Scarlett Johansson, s'po vinte. Dhe mbahet është një ndër pretendentat kryesorë. Absolutisht. Dhe The Two Popes ku luan Jude Law dhe nuk e mbaj mend. Apo, është edhe Anthony Hopkins. Për sa i përket filmave, tani për sa i përket vajzave, zonjushave që kanë lënë nam
për mirë gjithmonë. Për këtë vit është Cynthia Erivo në filmin Harriet, nuk e kam parë, Scarlett Johansson Marriage Story, Saoirse Ronan në Little Woman, Women i bia, Woman. Charlize Theron me Bombshell, i cili do të ketë premierën shumë shpejt me qeverat e premierat. Kemi ca surpriza, por pakës më vonë. Renée Zellweger, nuk e di kush është, Judy është filmi. Si di kush është Renée Zellweger? Nuk e di kush Ke është. faj nga që ka bërë shumë ndërhyrje, tani shumë operacione Dhe nuk e njohim më. Okej. Bridget Jones, Sem filma që i shoh unë nuk Chicago? Jo. Chicago the Musical? Jo. Unë nuk shoh musicalina, të lutem, unë jam një shqiptar klasik. Best performance nga një aktor mashkull në film është Christian Bale në filmin Ford vs Ferrari, një histori goxha e fuqishme kjo. Antonio Banderas, Pain and Glory, i cili në fakt fitoi në festivalin e Cannes së bashku me Pedro Almodovar. Adam Driver tek Marriage Story, që diskutohet që është një nga performancat më të mira të këtij viti. Joaquin Phoenix, Of course. sigurisht Joker, dhe Jonathan Pryce në The Two Popes, që është ky në bashkëpunim me Anthony Hopkins, po Hopkins nuk që ka nominuar Jonathan Pryce, dhe ka që mbyllim këtu sepse pastaj ka pafund kategori të tjera, po këto janë ato më kryesore ku njerëzia do di se ku do të shohë. Prapë femrat nuk do fitojnë gjë tek regjia sepse nuk ka asnjë. Shpirti i protestës. Kështu që tërhiqe. Krijojmë një hashtag sensibilizoni me Inën. Po, Ina for President. Ina for President. Hashtagu Ina for unë them President. që është gati Julianne Moore tash që të bëj këto, se ajo është shumë pro Po duhet të çojnë, Julianne Moore duhet të çojnë. Deri tani me sa kam parë janë sensibilizuar disa nga femrat. Kryesisht për shembull Natalie Portman, Saoirse Ronan, gocat Emma Watson që kanë luajtur tek Little Woman. Disa nga aktorët që janë edhe nominuar vet për rolet kanë thënë për regjizoret femra që duhet ishin nominuara patjetër. Harrubiel. Mbledh mendjen, më bëj mua kështu skenash revolucionare. Na vin ca aty pastaj në Golden Globes aca kështu Harrubiela, edhe na bëjnë çmimet e Golden Globesit. Harrubiel të dashur, ju përshëndesim me këngën e radhës. Back in Boeing. Jemi rikthyer në Boeing 104.6 në Radio Travel dhe Premium Channel. Ora është 7:39 minuta dhe data është 12/12, që do të thotë 12 dhjetor. Më falni, çfarë hani për mëngjes? Një sekondë, di çfarë po mendoja? Po. Për punë një muaj e ke duke komentuar ndeshje. E kupton? Ne jemi këtu të dashur miq. Ina Shako Hoxha. E ka kapur ai topin, e pasonte Joka. Shako, qetso. Dëgjoj tani, do flasim përsëri për Kairon dhe japim çik kulturë njerëzve, se jemi njerëz intelektual, kupton apo jo? Lutem shumë. A mund ta mbaja të gishtin kështu? Po ta mbash të duket. A mund ta mbaja të dorën kështu, të lutem? Kështu dorën? Flasim në fakt për Muzeun Nacional të Antikitetit Egjiptian, që është i lokacionuar. Wow, çfarë termi ide! Zjarr. Location Oh my në gosh. Kairo, dhe në fakt po flasim për një muze. Në fakt nuk është më i madhe në botë, është më i madhe sigurisht në rajon, por është nga më të rëndësishmet për nga rëndësia. Urdhëja ku e ke dhe me pamje. Ja dhe kulla jonë e dashur që nuk të lë asnjëherë. Në baltë kemi në fakt 120.000 objekte që janë në të ndodhura brenda kësaj ndërtese. Ka një pjesë të tyre, një pjesë fare të vogël është në shfaqje për publikun, ndërkohë që ka një pjesë akoma më të madhe në magazina, Po ti e di që të ato që janë në magazina pretendohet të jenë diku te 160.000. Se janë disa që nuk dalin në skenë. Ka një pjesë të mirë të cilat duhet të rezervohen sepse janë shumë delikate, ka një pjesë të mirë që janë edhe ndoshta edhe pak sekrete sepse nuk duan që një pjesë e gjërave të merren vesh nga populli. Por ajo që duhet thënë është që edhe ajo pjesë e objekteve të cilat janë në shfaqje për publikun për tu parë, domethënë tregojnë për mënyrën e jetesës, sepse në fakt kjo është pjesa më e veçantë e këtij muzeu. Mënyra se si është konservuar e gjithë jeta e njëherë e një kohëshme, se si është ruajtur pra kjo epokë është mbreslënse, sepse ti ke nga aparatura më vogël deri tek objekti më i madh. Kjo fal konceptit të tyre mbi jetën e përtejme, ku një njeri i varrosej me gjithçka që kishte pasur në jetë. Po pra. Dhe ajo që bën akoma më shumë përshtypje është saktësia
ose precizioni, ose niveli i lartë artistik me të cilin është punuar çdo sarkofag, çdo statuj, çdo shëmbëlltyr njerëzore dhe do thuash ti, në 2020-ën njerëzit quajnë art një banane të ngjitur në mur. Me skoç. Me skoç. Po këtu faraonët kanë qenë shumë të zgjuar, i morën gjitha me vete. Këtë do thoja edhe unë, imagjino, domethënë atyre nuk ju ka vlerë fare shpreha për çfarë po i masës do i marrësh me vete. Edhe ne me vete do marrë. I ka marrë të gjitha me vete. Kote përdorim ne pas kena qenë popull, nuk e di domethënë. Nuk e di domethënë. Me këto shprehje të gjitha me vete do t'i marrësh. Po ja që u merr Ja, faraonët i kanë marrë me vete. Ajo që duhet thënë pastaj nga ana tjetër është fakti që në piramidat nuk u hapën për publikun, janë hapur për publikun jo më larg se sa në 1910, 1920. Çka do thotë se atëherë u zbuluan dhe çka do thotë se atëherë filluan dhe gërmimet që të shkonin nëpër këto varreza dhe të merrnin të gjitha këto objektet. Dhe këto janë studimet zyrtare. Llogarit sa njerëz janë futur që kanë marrë dhe në fakt kjo është një gjë që diskutohet, që mendohet se edhe një herë sa është pasuria aktuale zyrtare në pronësi të shtetit, është e njëjta nga ana tjetër pasaj ajo e humbur që kanë vjedhur ndër vite. E ke parasysh po bëja një llogari varet kur është hapur shkolla e parë arkeologjike. Dhe shkuan këta specialistë. Dëgjoj, imagjino tash ne kaluam aty te muzeu dhe pam ato macet, se ato egjiptianët i kanë konsideruar si të shenjta, si perëndi, ë? Gjithmonë. Imagjino tani macen time, Suxhukun? Suxhuku, do ishte një perëndi. E të mërshme. Do ishte sot. Unë di një legjend për këto macet që kanë shpëtuar Muhamedin, është diçka kështu dhe prandaj janë. Do e studiojmë të që dhe ta themi tamam. Po, e studiojmë. Rikthehemi përsëri në 100.4.6. Po se doja ta shqiptoja. Po pse jam i Po se artikulon kështu. Po sepse e ke parasysh ti Jonkën që e kap ndonjëherë kjo dalldia dhe nuk shqipton mirë. Po ha. Që e lë fare emisionin dhe ikën fare, heq dorë. Jeni sigurisht në Boeing për t'ju shpjeguar njëra para punës të legjendën që zonjusha me fjalë përmendi. Në fakt, për të qenë të saktë dhe ne, se mos na vërtetojnë nesër dhe thonë që shi se e futët kot që keni pra nuk e dinin mirë këtë gjën. Jo. Një nga shoqëruesit e Muhamedit, e profetit Muhamed, Abu Jo, nuk ka lidhje me Abil. Këto emrat se janë për ne. Abdullah dëgjoj, thuhet Abu Hurairah, tashin falë është goxha vështirë për ne për të shqiptuar, i mbajtur me domethënë njihet dhe me nofë si babai i koteleve, father of the kitten, ishte goxha i lidhur me macet dhe ai tregon se në fakt Muhamedi kishte thënë se një grua kishte shkuar në ferr vetëm sepse kishte lënë pa ngrënë një mace. Dhe mendohet sipas një legjende, dashuria e tij për macet, e Muhamedit pra për macet, rrjedh nga një ngjarje ku ajo macja ka shpëtuar nga gjarpri që donte ta helmonte. E kupton ç'bëhet ajo? Ua, sa gjatë jetojnë këto macet aty? Nuk e di, duhet pyetur Muhamedit. Ja ti bie Muhamedit. Merr pak të lutem në telefon. Muhamedit, ndërkohë flasim me Sa gjatë ka jetuar macet thuaj? Nuk han vetëm minj. Jo, për këtë i respektoj, për miun i respektoj deri në fund. Ja se po i bie Zilja. Ma mbylli lëre. Ta mbylli. E do të marr vetë. Do jetë mbledhje dhe i bie. E do të marr vetë. Sa gjatë do doje të jetoje, ju kemi pyetur të dashur pasagjer, numri jonë i telefonit vazhdon të jetë 069 4103. Unë Ermelën dhe Jonkën i kam pyetur, por asnjëri nga këta nuk është i sigurt për përgjigjen, kështu që po lexojmë mirë mesazhet tuaja. Urdhëro. Mirëmëngjes Boeing, dita nis shumë bukur me ju. Unë do doja të jetoja 100 vite që ta shijoja jetën në maksimum Ledja Tiranë. 100 vjet. Mjaftueshëm janë. Ishin të gjitha, nuk ngel gjë pa bërë. Shumë morning do doja të jetoja 70 vjet që të mos shoh më veten të plakur se aq. Geri. Domethënë pas 70-s nuk është mirë. Nuk do ta shohim më shumë më të plakur se 70. Bukur. Çabate. Elbasani, unë do doja të jetoja jo më shumë se 100 vjet. Alfonsi Elbasan. Ordra. Mirëmëngjes Boeing sa, unë do doja të jetoja sa më gjatë të jetë mundur që ta shijoja, që ta shikoja. A do kemi ujë 24 orë në ditë. Romeo Durrës. Shumë e bukur. Jeton njeriu për një qëllim.
Se pa dhe ti i na një problem tillë. Po pra kisha edhe unë ujin shtrenjt. Mirëmëngjes, Boeing dita nis shumë bukur me ju. Unë do doja të jetoja 100 vite dhe të shijoja gjithë jetën në maksimum. Dale Ledja të lexuam një herë. Ç'është kjo? Po pra, disa herë kjo Ledja. Okej, këto janë me mesazhet për momentin. Ne ecim përpara. Numri i telefonit vazhdon të ngelet 069 4103. Ndërkohë që të marr pak më vonë flas, ishte Muhamedi. Të tha të marr pak më vonë janë në mbledhje. Ecim përpara, shkojmë te kënga e radhës Ina, kush është kënga e radhës? Po pse pretendon që gjithmonë do ta di Ina? E di unë. Si ka mundësi? Don't Start Now the Dua Lipa. Back in Boeing. Jo po është normale, jo po s'është normale, jo po këndon stresi, jo po këndon Alburia Dërgjona. Përveç 2-3 stresi për president. Për emrave, aty është Elaj timi Gocelaj. Kush është Laja e ty Gocelaj? Kush e kënon të? Po pse nuk përbën lajm që fakti që Gena është në festivalin. Pse po përbën lajm? Kush e çuditshme këtu me Goca? Çfarë problemi ka? Festivali 58, më fal. O 56 inshallah. Apo jo. Apo është 56, apo 56 është, mo, një sekondë që ta sjell i 58 është, po. I 58 është, shef që nuk ja fus kot. Ndonjëherë edhe ke ndonjë që të saktë, ndonjëherë. Kam një pyetje shumë konstruktive. Po, e dashur, po le ta konstruktojmë. Kush do doni ju që të na përfaqësonte në festivalin europian të këtij të 2020-s që do zhvillohet në Holland? Tashi, ja të japun listën, të japun listën e njerëzve që janë deri tani. Top 20-ja. Atëherë, Alburie Hadrgjonaj, Kryevepër, Aldo Bardhi, apo si ishte? Gjotu. Aldo Bardhi, Arilena Ara, Bojken Lako, Devis Xharrahu. More çke. M'fal, serioz Jonka, Elifara dhe Stresi. Opa. Më fal, Elifara dhe Stresi ka një këngë të dy bashk? Po pra. Po, kanë bërë një bashkëpunim. Elvana shkurta gjata. Era Rusi, Gena, Gens Tukici dhe Nadia Tukici, Kanita Suma, Kamila Islamaj, Castro Siso, Olta Boka, Reni Zgjoka, Robert Berisha. What? Sara Beraktari, Tiri Gjoqi, Valon Shehu dhe në fund Wendy Macaku, nuk e njoh, po nejse, Wendy Macaku. Është vajza e Edmond Macakut, që është ky është një ndër muzikanta që ka sjellë një far rrymë rock në Shqipëri. Vajza ka një vokal super on top. Tani, kush do na përfaqësonte sipas teje? Sipas meje do ishte super fantastike na përfaqësonte Elifara dhe Stresi. Sepse e para do bëhet në Holland. Kush më mirë se Stresi dita shijoj Hollandën? Po, do dali. Ose Castro. Do dali Stresi dhe do ja pusi aty bonjour monsieur, bonjour madame. Po jo me mua se mirë pafshim natë e mirë. Si vazhdon ajo pastaj, se apo nuk është kështu, nejse. Ja kënga. Çka kënga është kjo? Stresi me Elifarën. Opa, që ka kështu latine. Ajo që në fakt ka bërë edhe... Në fakt unë do mendoja që përfaqësuesja më e mirë që ti bëjmë gjërat edhe pa misira, si që kemi zakon, do me thënë. Se kemi zakon në shqiptarët si herë fare. Do ishte Arilena Hara. Mendon? Pse? Është ka një zë. Ka një zë shumë të mirë, është edhe një performuese goxha e arritur në të gjitha anët, po nuk mendoj që kënga e saj ishte kënga e duhur për të na përfaqësuar. A ti mendon që është Elvana më mirë? As Elvana. Unë do mendoja që të kishim një përfaqësues të tipit Castro Zizo dhe tani po flas seriozisht. Nuk po ta fare. Ajo që se ai bën show. Ajo që ka bërë në një vulë atje që do na majnë me gjithë jetën. Po ç'është show tani në fal. Po edhe Kamila Islamaj do ishte shumë e mirë. Ose Kamila. Një përzgjedhje shumë e mirë. Një nga përzgjedhjet më të mira që kemi bërë ne për Eurovision ka qenë Eugen Bushpepa dhe nuk ju ashu shumë njeriu për show-un që bëri Eugen Bushpepa. Rona Nishliu dhe Eugen Bushpepa përfshirë këtu Dhanjeza Shahinin janë tre muskutierët e Eurovisionit për shqiptarët. E shef pra që është zëri Në fakt, po kjo është shumë kështu. Në të tre, mos ja tregoni njeriu tjetër. Edhe këtë për zërin lutem. Për sa i përket zërit, edhe Aurela Gaçe ka zë, edhe Juliana Pasha ka zë, edhe të gjithë çka kanë qenë aty kanë zë, kanë vokal. Nuk mund të themi që janë këngëtar pa vokal.
Po ka të bëjë me performancat e personit. Bukur, le ta vendos juria ato që do vendos, ndërkohë që ka ca informacione kështu nga ato që rrjedhin kështu e parasysh, po kjo është mesnesh, mos e tregon njëri tjetër. Mendohet që Elvana Gjata mund të jetë fituesja. Po kjo është kështu. Po pse tani për çfarë duhet të shkojë Elvana Gjata? Po se ka shumë ndjekës mbase. Nuk e di. Ecim shumë nga radhës. Mirë, okay. Back in Boeing. Njefti to vllon, domethënë nuk e njoh more se më kushdo mund ta kisha dëgjuar, mund ta kisha besuar, por nga ty na mërin ato vllon. Nga mua për shembull. Po, sa ka iden kush është? Po ti? Nuk e kam ide. Hi, all the time to keep you on my mind. It's in para. Ecim përpara sepse do vazhdojmë që të ngelemi sigurisht në Kairo dhe pjesa një nga vendet më të rëndësishme që njeriu duhet të shkojë se s'bën të vizitoj kur shkon në Kairo dhe që të blejë në një gjë. Ashtu pazarllëku. Është Khan El Kahili. Bukur. E si ka mundësi që e kanë me një L këto? E nuk e di, kanë mënyrat e të veta. Po dhe ne jemi paskajore, mbase është paskajore. El Kahili. Se mund tani? A thua? Duhet studiuar leksiku? Me këtë duhet merrem unë di. Me këtë merret. Idiotizmi im që duhet të dalë në pa. Dhe disi do shkojmë aty taj tregu? Jemi aty në qendrën e vetë Kairos. Mund mbrapa 15 kaçit. 3 kilometra larg. 40 minuta me këmbë. Unë them të ecim sepse mua më pëlqen të eci shumë kur shkoj në vende të reja. Po çfarë ngjyrash kishte aty? Po çfarë aromash kishte aty? Çfarë erzash? Çfarë koloresh? Çfarë mallrash që s'la Ermela gjë pa bler, gjë pa marr. Sa i thash Ermela nuk kemi ku t'i vëm në avion, na fike. Tashi, në fakt të flasim shumë për fakte sakta tashi. Po se këto tona ishin pasaktë. Po këto janë në çmendurirat tuaja që bëni ju kështu kur hardalloseni, kur harboni nëpër pazaret e botës. Dëgjoni këto vajza tash. Në fakt ajo që është për t'u thënë është se dhe vetë qyteti i Kairos kur është themeluar në kohën e romakëve u formua, u ndërtua në formën e një vile të madhe ku nuk lejohej që të banohej nga njerëz të tjerë. Dhe në fakt një pjesë akoma ekzistuese e këtij pallati përbën dhe atë që sot quhet Khan El Khalili, që është pikërisht një nga bazaret më interesante. Është i dyti pas Grand Bazar. Urdhë vajza me informacione sakta. Në fakt ti mund të shkosh dhe të blesh suvenire pafund, po suvenire nga më tipiket, duke filluar nga këto miniaturat, lodrat miniatur ose të gjitha suveniret miniatur të gjitha artefakteve të zbuluara në Egjipt që e bëjnë janë pjesë e identitetit atij vendi, dhe duke folur pasaj dhe për gjërat më të bukura siç janë qelqurinat dhe porcelanurinat, nëse mund t'i quajmë, që ata bëjnë dhe dekoret e tyre orientale dhe duke përfshirë gjithë hieroglifet. Dhe sigurisht një nga gjërat më të rëndësishme që është për tu theksuar dhe për tu përmendur është fakti që në Khan El Khalili ndodhet dhe një nga kafeteritë më të vjetra të botës. Yes. E themeluar që në 1600 e diçkan, se nuk e pash pasaj shifrën tjetër, se edhe unë në shifra tina është fikë si tregumat që kemi ne, apo jo? Jo. Është edhe bartiti aty. Ne mund të kemi qofte gjiu në më të vjetër të historisë, po kafen më të vjetër e kanë këta të kanë El Khalilit. Sa mirë. Se ku është nuk po ta them ta gjesh vetë. Kur shkosh në gjë me ato kilometrazhet me Google Map. Dhe mos o mapi, dëgjoj, mos preso se do kesh kështu espresso aty. Ai ka ngjyra tradicionale. Është ajo kafja lëngështenje. Është ndryshe. Se lëngështenje është të e filtruar 7 herë. Dëgjoj se ne shqiptarët po mos jetë kafja me kafeinën sa të çojë në spital. Që ta bëjnë syt puf. Po, nuk quhet se është kafe. Ne nuk pim dot shumë dekafeinato gjëra. Ja urdhë ngjyrat e pazarit El Khalili. Tashi kulla pse më ka stile këtë punë? Se nuk rrim dot pa lëvizur, e kuptosh, është ka gjë se jam unë në ngrime. Dhe mblidheni veten, mblidheni çik veten. Ju lutem shumë tani që janë këto. Aman, të lutem kulla se nuk rezistojmë dot, Ne njeriu rrogën për të bërë. Po ha, ja urdhra. Kulla, bër këngën se Back in Boeing. Ja, kur nuk koordinohen njerëzit, njëri flet një gjë, tjetri flet tjetër, pastaj ta ke kap me intonim. Ky është dialogu absurd. Jo, se na largove të gjithë. Të lutem mos fillojmë leksionet e akademisë arteve, se na çka ka me pas gjëra absurde në këtë dynjë.
Ermela, Dynja. e ke vënë edhe Tina që ndonjëherë kjo Ermela ka ndonjë shpërthim Të çuditshëm të fut para. frikën, kupton? Ermela qetësohu, të kemi xhanti, jemi të gjithë shokët e tu. E mban mend para 2 ditësh që e morëm në telefon. Ermela çfarë po bën? Ja po u sa desh u plasa me një biçiklet, ja se më përplasën 2 komsore, Ja se u zgjuara instruktorit të palestra, ja po unë skoj më ka ajo aty, jo po kështu, jo po aty. Tashi. Sepse unë nuk jam për Shqipëri mbase, sepse pllakat e myslimshyrit janë të ngritura, të prishura dhe mund të thysh turit nga sekundi në sekond. Ermela, pse kaq negativitet që pikë mëngjesit? Dëgjoj, të jap Lali një dozë pozitiviteti? Të flasim për shembull për trafikun e Tiranës. Sa pozitive. Sa pozitive. Është ka humor anglez, humor i Mirë, pasagerë të dashur, sigurisht që situata për sa i përket të trafikut tek rreth rrotullimi i doganës do të jetë ai që gjithmonë është në këtë orar. Është i kuq. I kuq, jo dha aq i ngjeshur saç mund të jetë mbas ditëve ose në pikën e tij më kryesore, por me sa duket kanë filluar lëvizjet dhe kryesisht në korsinë dalëse nga Tirana. Dhe i gjithë segmenti pra kuptohet, nga dogana deri tek mbikalimi i kombinatit ka segmente të vogla që janë të okupuara. Rruga e Kavajës më sa duket që nga Goxha e Lirë, 21 dhjetori ka qarkullim në të katërta drejtimet, qoftë hyrëse qoftë dalse. Shkojmë tek Zogu i Zi, i cili edhe ky pak a shumë pas ka disa vende të cilat janë aktive me trafikun për sa i përket pra edhe një qarkullimit dhe segmenti i Laprakës ose ndryshe thënë rruga Dritan Hoxha nga Zogu i Zi deri tek dogana dhe ky pas ka segmente të ndryshme të dyja krahat, edhe në atë hyrëse në atë dalse. Por kujdes, se keni parasysh kryqëzimin e Laprakës që shkohet nga spitalet, ajo që nga një nga segmentet më të rënda. Pra, rruga që do të nxjerr nga Don Bosco deri tek Lapraka që nga Goxha e rënduar. Se zakonisht Në përgjithësi rënduar ajo kapitan, e pra sepse njerëzit e përdorin dhe mek për të shmangur. Dhe në fakt e ngarkojnë akoma më shumë. Akoma më shumë, është e vërtet kjo. Rruga e Durrësit, çuditërisht që nga totalisht e lirë, të paktën sensi i hyrjes, jo ai i daljes, nga Zogu i Zi deri tek stacioni i trenit kemi segmente shumë të rënduara për hir të së vërtetës. Stacioni i trenit e dim tashmë është i bllokuar dhe ajo paralele rruga barikadave, edhe kjo që ka rënduar, por jo aq sa zakonisht është, sepse kryesisht gjatë pjesëve të tjera të ditës është totalisht e mbushur tani me sa duket po shohim vetëm në ekstreme disa ngjeshje. Rruga e Dibrës vazhdon të ketë goxha aktivitet, njëkohësisht edhe gjithë kompleksi spitalor Nën Tereza, gjithë zona aty që nga goxha e ngarkuar. Xhamlliku pastaj dhe Porcelani ka qarkullim, po jo aq e rënduar. Bulevardi Bajram Surri, okay, është le të themi i përballueshëm për sa i përket trafikut, por rruga Elbasanit vazhdon që të ngelet një segment goxha i frekuentuar. Kjo është situata përsa qendra kryesisht që ka e lirë, le të themi, e lirshme. Nuk lejon makinat. Po të bllokohet dhe ajo vetë bëhet në Tiranë. Është herët në fakt dhe qarkullimi nuk është akoma ai që do të jetë për punë shumë pak minutash. Një sekond. Punë gjysore. Nuk janë zgjuar akoma. Bukur, kjo ishte informacioni për sa i përket trafikut, njerëz të dashur, nëse keni për të rënë nga dogana, mos i bini qandej. Mundohuni të futeni rrugicave për shembull. Bukur, blini në një dron dhe fluturoni me dron që të shkojnë në punë. Eci përpara shkojmë tek kënga e radhës. Back in Boeing. Çfarë ka? Asnjë gjë. Do të bëjmë çik suspans pas gjë më tepër. Okay. Rikthehemi përsëri në Boeing 104.6 për të shkuar tek tema ditës. Po pra. Kemi një pyetje eksistenciale sot. Flasim për jetën. Wow. Sa do donte njeriu që të jetonte? Hë? 200 vjet. Çfarë është? Më fal. Është pak filozofike? Un mendoj pa jam. Thoshte Sartri në teorinë e tij ekzistencialiste, mos kalojmë këtë pjesë se na ikën të gjithë. Hajde merremi pak me Nietzschen, hajde. Jo, Nietzsche. Njeriu. Zarathustra, dëgjoj këtu. Okay. Sot i kemi pyetur njerëzit se sa gjatë do donin të jetonin dhe moria e mesazheve është kjo. Mirëmëngjes. Unë do doja të jetoja 110 vjeç. Kalofshi mirë ditë të mbar antikruj. Urdhë, konciz i saktë. Vjen tjetri, bam bam. Haj. Do të doja të jetoja 1000 vjetë. Lali do bësh si konservë por me 1000 vjet. 1000 vjet që të mos lë gjë pa bërë në jetë. Ha. I rini Durrës. Në inkubator, 1000 vjet. Po pra. Mirëmjes Kalamoja. Mirëmjes. Njeriu me jetë nuk ngopet kurr. Unë do të preferoja që vdekje të kishte, flakje të mos kishte. Ju përshëndet deri në Tiranë. Sigurisht, prandaj janë bërë operacione plastike. Tani edhe pica dhe simita i thon kësaj. Përshëndetje Boeing, jeni më të mirët. Faleminderit. Do të doja të jetoja pak dhe sakt. Pak dhe sakt. Lisieni Sauk. Përshëndetje Lisieni.
kemi Boeing, si ka lut ju, unë do të doja të jetoja pa fund që të shoh ato të bëhet Shqipëria. Ofrendja spirit. Shqipëria ka qenë çështë ç'do të bëhet. Unë do të jetoja, aq sa gjatë uçurit e errësirës. Që ka shumë. Që ka skifter ky leti. Hello, do të doja të jetoja sa të ketë shkruajt Zoti. Oliveri Kruja. Kruj besoj apo ka vaj? Mos i dhemi mbi emrin, mirë që shpëtuam dhe këtë herë nga tërmeti. Dua të jetoj edhe 50 vite të tjera me Rita nga Gjiri Lalzit. Atë nga Gjiri Lalzit ç'bëhet? Jetojnë. Jazz Boeing. Aq sa të jetë shkruar vallahi kusurin birra. Më vjen keq që ta mora këtë Ermela, por Ola Boeing, unë do doja të jetoja 50 vjet. Nuk dua të shoh veten time të plakur Eva Durrës. Si ato gjithë kanë problem plakje, jo vdekje. Lexova të mrapa dhe thash Eva Mendes, qyqa. E mira të mirave është ai sa njeriu të mos bëhet i tepërt, në fakt. Ju përshëndes Erik, ky është kavaj. Ky është kavaj. Si Boeing, unë do doja një jetë deri te 70-tat me këmbë me duar, jeni shumë të mirë. Me këmbë me duar, 70 vjet. Dhe në fakt ai mesazhi që thoshte për sa më mos më bëj tepërt. Është e drejtë deri diku. Sepse tani po flisja në fakt dhe me një person që ka njerëz të vjetër në shtëpi dhe tha të çështjen e azileve këtyre, sepse në fakt në familjen tonë nuk është shumë në kulturë që ti çojmë prindërit në azil. Përkundrazi gjykohesh është gabim. Por nga ana tjetër, mos harrojmë këtë pjesën tjetër që nga ana shëndetësore dhe mendore njeriu në një farë moshe mund të ndodhë, sepse nuk është të thënë që të gjithë e bëjnë këtë gjë. Mund të ndodhë që mund të çedoj deri diku. Dhe njerëzit kanë frikë, mos na vë zjarrin, mos na djeg shtëpinë, mos i bën vetes, mos kujdet vet. Kështu që sa kohë që ti ja del mban që ti jesh mirë me veten ose nëse ke një njeri që kujdeset për ty dhe bashkëjetoni shumë mirë, yll fare. Para pëngelet është për të diskutuar. Vazhdoni në komentoni, numri i telefonit vazhdon të jetë 069 4103, dërgoni mesazhet tuaja ndërkohë që ne ecim te këngëradhës. Pak përpara që dëgjuam Armin van Buuren, po, në mos gaboj. Atëherë këngëradhës është në mos gabofsha Benny Blanco, Halsey dhe Khalid. Back in Boeing.